Komunikimet mes Ballokut dhe Berberit përmendet edhe emri I kryeministrit Edi Rama. Berisha lexoi disa biseda mes Ballokut dhe Berberit, të cilit I thot mes të tjerash se sqaroja atij KV-s se nuk mund të hapen procese të reja se nuk e lejojnë financat. Ai I thot se personi, të cilin I drejtohet me epitet ofendues, është dakordsuar me kryeministrin Rama. Balloku I shpreh kritika Berberit edhe për faktin se ai po vepron pa dijen të saj. Përket flet ky se ka rene, se është çmendur I dakord me Ramën. E dyta pse ja ke bere për 3 vite? Meru me këto se do me çmendesh sqaroi atij kurvës që nuk do hapen proceset e reja se nuk lejojnë financat, I ka shkruan Balloku Berberit. Përgjimet, Belinda Balloku, I mbuluar nga xhepi vet media. Ty një të kam lënë. Ngele duke e bere çorav. Në orën 18:02 Evis Berberi, kuptova. Në orën 18:05 Belinda Balloku, ke një supervizion mirembajtje. Në orën 18:05 18:06 Evis Berberi, po më thuaj. Në orën 18:07 shtetësja Belinda Balloku ka dërguar një fotografi si ajo nga sistemi elektronik I prokurimeve, në të cilën janë listuar procedurat e prokurimit të publikuara nga Autoriteti Rrugor Shqiptar. Në datën 17/03/2022, konkretisht, loti 4, kontrata dë supervizon punimesh mirëmbajtje me performancë e akseve kryesore të rajonit Jugor. Loti 3, kontrata sa supervizon punimesh mirëmbajtje me performancë e akseve kryesore të rajonit Qendor dhe Juglindor. Loti 2, kontrata bë supervizon punimesh mirëmbajtje me performancë e akseve kryesore të rajonit Qendor dhe Verilindor. Loti 1, kontrata as supervizon punimesh mirëmbajtje me performancë e akseve kryesore të rajonit Verior. Supervizion për mirëmbajtjen me performancë të segmenteve rrugore të shtuara me VKM 600, date 13/10/1202. Pasi dërgon këtë fotografi. Në orën 18:08 18:09 shtetësja Belinda Balloku, për këtë flet ky se ka rene dakord me Ramën. Dyta pse ja ke bere për 3 vite? Se është çmenduri. Meru me këto se do me çmendesh sqaroi atij kurve që nuk do hapen proceset e reja se nuk lejojnë financa. Në orën 18:09 Evis Berberi, ok. Në orën 18:09 Belinda Balloku, ca janë këto supervizione që pas ke hap ti? Në orën 18:10 Evis Berberi, po pra për 3 vite. Janë të mirëmbajtjes. Në orën 18:10 Belinda Balloku, kanë mirëmbajtjet supervizion? Se I ke hapur ti? E po një do ta marr ky super kë. Ja ka premtuar rë. Në orën 18:11 Evis Berberi, po BBI kishte një të madhe unë I ndava që të akomodonim sa më shumë. Në orën 18:11 Belinda Balloku, s'me pëlqen fare që une nuk di çfarë bën ti. Në orën 18:11 Evis Berberi, po këtë doj. Në orën 18:18 Belinda Balloku, jo këtë doje jo. Në orën 18:18 Evis Berberi, të vi në mëje. Pas këtyre komunikimeve të zhvilluara me shtetasen Belinda Balloku, rezulton se shtetasi Evis Berberi komunikon me shtetasin Rais Petrela në aplikacionin WhatsApp.